Shqipëria do të vërë në dispozicion të Italisë një pjesë toke ku pritet të ngrihen dy kampe me qëllim grumbullimin e emigrantëve, kryesisht nga vendet afrikane. Firmën e fundit mbi marrëveshjen e dakordsuar që në verë me kryeministren italiane Giorgia Meloni, shefi i qeverisë Edi Rama e hodhi mesditën e së hënës. Ekspertët e konsiderojnë të nxituar këtë veprim. Ergys Muzhaqi dhe Fation Softa u shprehen se këto marrëveshje kanë nevojë për transparencë. Standardi numër 1 i marrëveshjeve të kësaj natyre është transparenca në publikun. Kemi të bëjmë me njerëz hallëxhi, me njerëz që nuk po i menaxhon dot veni vet atje, nuk po i menaxhon dot gjitha e bir Europë me 300 kusur milion njerëz që ka, edhe nuk e kuptoj këtë entuziazmin e kryeministrit ton që çfarëdo që ti japësh i merr. Donë është krejtësisht jashtë logjike, Të paktën ishte hapur i lloj diskutimi popullor, edhe pse e dim se si ndodhen diskutimet popullore këtu këne. Drejtë që ta haj, nuk kemi pse të jemi ai cepi më i pisët i shtëpisë europiane. Ne janë vendet që vijnë nga Afrika, sepse edhe emigracioni i palishëm, po themi që shkon dhe futet në Lampedusa, është gjithë kjo zona e Afrikës Veriut. Shtohet edhe zonat që janë përfshirë në konflikt. Këto marrëveshje janë bërë gjatë gushtit, gjatë asaj vizite të bërë të Melonit në Vlorë me kryeministrin Rama. E para ishte kjo që ne dëgjuam, marrëveshje që është fakt dhe ne dëgjuam nga media italiane, nuk e dëgjuam më parë nga kryeministri shqiptar, sikurse dhe marrëveshje tjera që nuk e dim çfarë është bërë dhe çfarë është folur, për çfarë marrëveshje janë arritur midis dy miqve, të cilët u bën miq kryeministra dhe jo kur ishin më parë. Dhe ky është një shqetësim sepse patjetër nuk është një marrëveshje që lidhet me një grup caktuar njerëz, por lidhet me një kategori caktuar me shumë probleme, të cilët duam zduam kthehen dhe transferohen gjithë problemet dhe shqetësimet që ka vetë Italia transferohen dhe kthehen në Shqipëri. Softa sqaroi se nuk kemi të bëjmë me një marrëveshje që sjell fuqi punëtore në Shqipëri, por me një kontingjent që do të qëndrojë në vendin ton deri në përgatitjen e procedurave për riadhvesimin e tyre në vendet që vijnë. Kjo është një marrëveshje midis dy shteteve, pra midis dy kryeministrave, të cilët kanë vendosur një spostim provizor, kalimtar, deri në krimin e procedurave për të aplikuar apo jo, apo për riadhësimin e tyre në vendet që janë. Pra nuk është sjell nga Italia që ne ta kemi si fuqi punëtore. Kryeministra italiane Meloni bëri të ditur se marrëveshja përfshin të gjithë emigrantët që shpëtohen në det, përjashtuar të miturit, gratë shtatzëna dhe personat vulnerabël. Numri i emigrantëve që mund të futen në Shqipëri brenda një viti do të shkojë në 36.000.